Të lutem mos dëmë, protokollo pak atë dhe meri të dosje, edhe filloj e bizë zhjidhe këta. Jo, mos mi këfare, ma, mos mi këfare, ma, ade këtu, ade, ade këtu, mos mi këfare, ma, ade këtu, ade këtu. Meri e bizë zhjidhe këta, më treko kemë ati që nuk di ka muna. Dizë, dizë, lutem zonjë, ade këtu. O, zotë i rame, shikon që apunoj si shkemo zotëri, kemi një vendim nga ministria, ja po të treko edhe dokumentat edhe Viktor Urbanisik në qytetit me Malie dhe nuk na, ja vina si përgjigje, i bjen shkurt, dhe në banjo, thë nuk dim. O zotri, që ke këta punojnë të papërgjishëm me taksa tona, këta marri rogën,